pyetja jam drejtuar qytetarëve është se ai është thyer ndonjëherë zemra, si e kanë te i kalu si situatë dhe çfarë këshille do t'ja japnin dikujt që ka zemrën e thyer. Tema sotit është, ai është thyer ndonjëherë zemra? A është thyer ndonjëherë zemra? Po. Është thyer, është ringjallore. Si e keni te i kalu një situatë t'ilë ju? Me forcë, me pozitivitet. Me cila ishte këshilla që do t'ja u japshit atyre që momentalisht e kanë zemrën e thyer? Dite kisha thonë me qenë ma luftarak, edhe me pritë gjitho sfidë tjetës, e mirë o e keqe o. Kur thyhet zemra nga dashuria, mendon që mund të besosh për një dashuri të re? Po, mërë që shjo. Jeta është sjell gjithë çfarë sfida, është mira, të këqija, dashuri të reja, dashuri të shkuara, pse jo, të rritë, jeta vazhdojnë, mështë ngurojnë se jeta është i e gjatë. Dhe le dashurojnë. Po, mërë le dashurojnë ta njetën, dashuria i mban jetë njerëzit. Zemra, po sigurisht që po. Si e keni te kalu ju? Si o mas letin ashta. Cila ishte një këshill që do t'ja u japshit dikujt që momentalisht është me zemër thyer? Po, nëse ju ka thyer zemra, e kaluarja hidhet në përlog dhe vazhdon jetës. Dhe jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Si lënduar nga ndonjë person, nga ndonjë vajzë? Jo, ende jo. Jo, hala. Hala. Si e kishe te i kalu një situatë të tillë, nëse ishe thyer ndonjëherë? E kisha vazhdu jetën, si jam as miri. Shfrytëzon e jetën, jeton e jetën si që dami. Edhe një pyetje. Atëherë, nëse zemra thyhet nga një person i dashur, këtë rast i dashuri, a besoni sërish në dashuri? Ka shumë sene për tradhtive, a din? Ka shumë sene. Një ndjerë ndër njëherë të tradhtuar? Po, në dëgjon atyra, po. Mos të japin vetit shumë stres. Në ta marrin si normale, mas mirë të është, ma mirë e kalon. Po si pëshe rinin sot, që po janë pak ma ndishë, ma zemërthim? Situata e ka bo edhe të ata, është me nukon edhe kjo zemër ma të rinë, të rinë jetës, ma pak i përbalojnë ataj, ma ndryshe i shofin gjangët. Rinia ma pak i përbalojnë, po ju kër ishtë i ri, i përbalojshet më mirë? Të tërko ka qenë atërë. Ska pas që si situatës, si tash që shështë. A i është thyrë ndo njerë zemra? Hëj, që së herë. Shumë herë. Shumë herë. Si e keni te i kalu? Mirë, te i kalu. Te i kalujmë. Thyrë e zemës nga dashuria, po nga personat e tjerë? Kështë ka dashuria mirë. Ka dashuria mirë. Cila është një këshillë që ja u kështë dhënë të tjerëve, që ndihën më zemër thyrë? Po, vetë letë ndërë që mos të shmojtë të thyrje. A i është thyrë ndo njerë zemra? Jo. Jo. Kë ka të zemra? Valoj, djali kërë ka një smut njerë, ju mërzit që. Se kështë... Se the kë ka të zemra? Kjo, playboy kështë që më të zemra. Mo mëse shë gruja, mo një mëse shë gruja. Kiki, kua mirë pra. Look. A të vë? Ja, mu jo, dhe mirë shumë. Asë njëherë? Asë njëherë, mirë. Pishë zonë, unë jetoj në Zvicër, jetoj. Jetoj në Zvicër? Jo. Dhe të jetuarit në Zvicër të bëndë të mështë jeshtë dhe mërthyër, a? Jo, mirë, dhe shumë mirë, ja, shumë mirë, shumë mirë, elhamdurilla, pizotit, jeta e mira, gjë. Po dhe këtu mirë që pizotit, që? Qëra ju e keni dhe plusin për para. Po, mirë, valoj, mirë, shumë mirë. Keni kaluar ndo një herë në jetë ndo një moment jotë mirë? Moment jo të mirë. Allaj, na kemi hek, për para kemi hek, kemi pas punën e rëndë, keq, shtirë, e mo, tash mirë është. Jëm pensionerë, që 4 vjetë, mirë. Për vjetë e shiju, tash pensionerë. Tash, super, dishka mirë, shumë i botë. A kishe mujtë mi a japë një këshilë personave, si do më sirinis në këtë rast, që janë zemër thyrë, qofte dhe nga dashuria. Nga dashuria të u knashën kejt e mo... Ato këta shërketi mo që i dishka që po ikin jashtë a jo bashkë mire. Se dhe që mos me ndoni që është mire.
Mi spak po dumë ndalë këtu nga dashuria u knaqen krejt. Po shetë po knaqen rinjak. Knaqen se për para nësë kemi pas kështu. Unë e kërim martu se këmë pa gruin heq. Po pa që është dohë, do Allah. Qa me bo? Do shta kjo fakt ju ka bërë të jeni jo zemër thymë. Kemi kënë të knaqen shumë edhe atëherë. Veç ato grashe kemi pas, qa me bo? Ja, të knaqen tepër. Edhe jemi halat lumë të tepër. Mirë. Mos me pas qeni lumë tër, ishe qenë zemër thymë, kështë që tisë qenë ke zemër thymë, kështë që... 4.000, kom shi që vizotit, kënë puna jonë. A ju ka thymë ndë njerë zemëra? Shumë herë. Po, e shushur ta shmirë janë. Nga dashuria, apo nga personat e tjerë? Ma shumë nga personat që momentalisht nuk janë njëtë. Më bja e personave të zemërës? Po, nona dhe motra. Si e keni te i kalu, është situatë pa te i kalushme realisht, po si... Unë e menoj që kjo kur nuk te i kalohë, derin frimën e fundit, edhe shpresojmë se besojmë, ne paka shumë, jo paka shumë, po jem besimtare dhe ndoshta i takojmë në dy një gjithdojnë, ose në parajs, por vërdet nëse është në pytje, kjo pytje, ju që më bani, dhe më thonë është nana dhe mbotra. Që të emocionu? Shumë. Po, që me motash? Motra ka vdekën e re, 46 vjetë. Domonë, gati koha jemi, edhe pak, unë në kotë sajna. Këto janë që ma kanë thuj zemrën, por, onë në tjetër, për kundrazim, shemëll pytjes, këmë basë edhe gëzime, shemëll jam babi 4 fëmijëve, i pasme e gjatë. Po kjo është jeta. Po, kjo është, po, edhe po në pyetjen e juve ajo ishte. Cila do ishte një këshill për të gjithë ata që po na shikojnë, që kalojnë në situata të tilla e të ri më këmbën, të jenë të fortë. Të mundohen të jenë të fortë realisht. Unë ndoshta është keq me thonë se më tepër kum di dhimbjen e motrës se të nonës. Sepse ashtu kanë thotë, ata tashmë më zgjanu më tepër. Por do të më besojnë Zot. Do të me besu në Zotë, në gjërat të mira, thash, i përmena dhe të mirat, kështu që largohet pak me kalimin e kohës, por për ndryshe nuk harrohen kur këto momente. Thyrë në njerë zemra është pyqa, qoftë edhe për e situatë? Jo, ka thyrë kërë. Së ka thyrë kur zemë? Jo. A në asë një situatë, në asë një rëthonë? Situatë, jo. Si të bënd t'jesh ka që fort, pra ju e mbrojt në kështu. Kam vetë besim vetën tam për qatë arsye. Kjo ka rëndësi, faleminderit shumë. Kalofshit mirë.